Përvetësimi i dijeve të marra gjatë mësimit online dhe mungesa e përqendrimit janë dy problematika aktuale për nxënësit pas një periudhe të vështirë të krijuar nga COVID-19. Marcela Muha dhe Emma Meça janë dy maturante në gimnazin Sami Frashëri. Për të ndjekja e mësimit në kushtet e pandemisë është një sfidë më vete, që ndikon edhe në procesin e tyre të nxënësit. Mësimi gjatë periudhës online ka qenë pak i vështirë dhe sigurisht nuk është marrë 100% informacionin sa siç do merr në klasë. Kaluam nga një metodë autonome e nxënjes, pra në mësimin online, direkt në orë të plota ku duhet ishim gjatë gjithë kohës të përqendruar edhe për të mbushur mangësitë që kemi fituar për 2 vite online. Kam mësuar vetë, e kam patur atë vullnetin, domethënë që të përsëris në shtëpi të punoj ushtrime plus, mund të ketë patur ndonjë luhatje të vogël nga 10-a në 9 në disa raste, për disa një uri që disa nxënës se kanë patur më të vështirë ti kuptojnë apo ti përvetësojnë online. Nxënësit pohojnë se nuk mund të fokusohen si më parë gjatë mësimit. Unë kam probleme, por edhe gjithë brezim, mendoj. Kam pak probleme për qëndrimin. Kryesisht problemet janë tek lëndët shkencore, mendoj unë. Edhe personalisht kam pasur disa probleme që të kapja për shembull përsëri kimin ose biologjin. Nga mësimi online sigurisht që kemi pasur disa mangësi sepse përqendrimi nuk ka qenë komplet në mësimin online saç është tani në mësim fizik, por normalisht edhe përqendrimi tani është pak i vështirë sepse ishim mësuar me orë më të shkurtuara, ishim mësuar online dhe nuk është se kanë qenë shumë e përqendruar. Mësimi online, ai i alternuar dhe me turne, ka bërë që nxënësit të kenë edhe luhatje në nota, kryesisht në shkencat eksakte. Përgjithsisht kam patur luhatje tek një apo dy nota një pjesë e nxënësve. Kryesisht lëndët e shkencave natyrore, është përforcuar roli mësuesit, është përforcuar puna. Mësuesja Jerina Fuga shpreh se ndikimi i dy viteve të pandemisë është i ndjeshëm, por po bëhet çdo gjë që të rikuperohet çdo mangësi. Një shoputje e gjatë dhe një ekspozimi vazhdueshëm me internetin dhe mungesa një kontakti të drejtë për drejtë me bashkëkonshatarët ka ndikuar, por ne jemi përpjekur vazhdimisht që t'i kthehemi normalitetit edhe të zhvillojmë aftësitë socioemocionale të nxënësve me qëllim që ata të menaxhojnë emocionet e tyre. Rastet e nxënësve që kërkojnë ndihmën e psikologut në shkollë janë rritur. Psikologja e kësaj shkolle rendit këtë faktor ndikues. Gjithse cili nga nxënësit kishte një gjendje emocionale në të cilën manifestonte në forma të ndryshme, ose solli një numër të madh të nxënësve me mungesë përqendrimi, probleme me të ngrënit, probleme me gjumin, nivelet e larta të ankthit, paniku, ka pasë një nivel të tepër të lartë ku nxënësit kërkonin shërbimin ton më të specializuar. Nxënësit e të gjitha shkollave në vend vazhdojnë mësimin me orë të plota që nga tetori i vitit të kaluar. Mas kjo që u mor pas kundërshtimit të prindërve për heqjen e orëve të shkurtuara dhe mësimit me turne.